Sotimeta, si e shpikon një ngjarje që ndodhi një natë më parë? Nuk është një ngjarje e re që, që ndodhë në Lezhë. Për fatë ke që bandat e rilindjes janë bërë një ora në gjithë Evropën për shkak të Lezhës, e për fatë ke që Lezhës, është një popull me shumë tradita, është një popull me shumë zakonet mira, por si që kam thënë, rilindja tani doli qartë që thelbin e vetë ka pabesin, edhe këto gjëra tani janë ditë e fundit, janë gramat e fundit rilindjes, janë pritat e fundit që zë rilindja njerëzve për t'i godit ma shpine, për të tjetërsuar vullnetin e qytetarve shqiptar, dhe pa dyshim që këto rilindje e bën bashkëpunim me policinë. Unë kam fol edhe me ministrin e brëndshëm, kam bërë qartë që këto janë veprime që kryen nga persona cilët janë kërkim nga policia dhe duhet arrestohen nga policia. Shkak se janë militantë të rilindjes, jo vetëm mbjellin drogën që e di gjithë Lezhë, por i kosisë edhe kujtojnë se, ka, se do të kenë fatin apo mundësin që të përmbysin vullnetin e qytetarëve të Lezhë me dhunë dhe me akte të tilla banditeske dhe kriminale. Ndaj edhe nuk du të flasë më shumë për bisedën që kam bërë me ministrin, shpresoj dëshiroj që e të marë masa, për para se i gjithë populli Lezhës të ngrihet dhe t'i tregoj vendin në kësaj bande, e cila ka vënë në Lezhën. Në para një deklarate fort që do të armatos një populli në qofë se nuk arreston person. Populli, pa tjetër, populli Lezhës ka drejt të të thot banditve të cilët duan të avunojnë dhe t'i thot edhe policisë shtetit, në rrasë është policie shtetit, ajo pjesë është policie shtetit, që të veproj, janë kërkim personat, të gjithë i din, ja kam thënë edhe ministrit, i di dhe drejtori policisë, i di akoma mirë dhe shefi komisariatit, që nuk ka artur për t'i luftuar, po ka artur për t'i mbrojtur, se ka dhe i kushuri që kandidon për rilindjen në Dibër, i di dhe personat të tjerë, prandaj të mos provokojnë më popullin e Lezhës, jo vetëm antartë, simpatizantë e LSI-s, po së të çdo force politike, sepse nuk kanë shansë, nuk kanë shpresë të thyen vullneti dhe vendosmërinë e njerëzve për të votuar të lirë. Unë jam sot tu e do vi prapë të Ekzhëvalini, kjo është miku im i familjes ime për gjithë jetën, kjo është i viktim e rilindjes, e pabesisë saj, e bandave të saj, por Shqipëria edhe një javë ka për para për të ndarë nga këto banda dhe nga këta hora dhe këta vagabond që nuk njohen as traditat e Lezhës, edhe jo më të konceptet e demokracisë edhe të shtetit ligjor. Keni dhënë më konkret në polici? Po po, ja kam thënë ministrit, do t'i them edhe publikisht, edhe shpresoj të mos i bëj thirrje popullit Lezhës të dali para komisariatit të Lezhës edhe të merret me shefin e komisariatit të Lezhës. Dakor? Faleminderit.